Nga shoqëria civile dhe komuniteti i gazetarëve, ne me keqardhje vëmë re që drafti që do të miratohet sot në seancë plenare nuk përmbush standardet e Këshillit të Europës për lirinë e shprehjes dhe mbrojtjen e gazetarëve dhe as kërkesat që kemi patur ne si shoqëri civile dhe si komunitet gazetarësh për të forcuar lirinë e shprehjes dhe mbrojtjen e gazetarëve në për shkak të funksionit edhe të detyrës së tyre. Së pari, teksti parashikon mbrojtje, po njëkohësisht edhe dekriminalizim të shpifjes vetëm për një grup të caktuar, që janë cilësuar në ligj si gazetarë të regjistruar dhe të njohur. Kjo është një dekriminalizim i pjesshëm dhe nuk është në përputhje me standardet e Këshillit të Europës dhe as me kërkesat që ne kemi pasur për një dekriminalizim të plotë të shpifjes dhe të fyerjes, për të siguruar kështu një mjedis mundësues për lirinë e shprehjes për folësit publik. Së dyti, Shqipëria nuk ka dhe në fakt nuk duhet të ketë një regjistër për gazetarët. Çdo përpjekje për të krijuar një regjistër për gazetarët apo për ta rregulluar profesionin, sjellin pasiguri juridike dhe kanë pasoja serioze sa i takon efektit frenues mbi lirinë e shprehjes. Së treti, ky formulim aktual përjashton nga mbrojtja dhe përjashton nga dekriminalizimi aktorë të tjerë në hapësirën publike, që mund të jenë përfaqësuesit e shoqërisë civile, sinjalizuesit, aktivistët, studiuesit, por njëkohësisht edhe qytetarët, të cilët mund të marrin pjesë dhe kanë të drejtë të ushtrojnë lirinë e tyre së shprehjes. Dhe së fundmi, fakti që është dekriminalizuar pjesërisht vetëm neni 120 i shpifjes, por jo neni 119 i fyerjes, nuk e realizon dekriminalizimin e plotë, sepse mban akoma të kriminalizuar fyerjen, duke pasur kështu një efekt frenues mbi fjalën e lirë. Dua të theksoj se këto nuk janë vetëm shqetësime të organizatave të shoqërisë civile në Shqipëri dhe të komunitetit medias, ato në fakt janë mbështetur edhe nga rrjetet më të mëdha europiane për lirinë e medias dhe sigurinë e gazetarëve, duke filluar nga Reporterët pa Kufinj, nga Instituti Ndërkombëtar i Shtypit, Federata Europiane e Gazetarëve, Mekanizmi i Reagimit të Shpejtë, Rrjeti për Gazetarë të Sigurt në Ballkanin Perëndimor dhe shumë organizata të tjera europiane, të cilat e kanë mbështetur përpjekjen tonë dhe kërkesën tonë të kahershme për të bërë dekriminalizimin e plotë të shpifjes dhe të fyerjes. Dhe ky është në fakt mesazhi jonë i qartë. Në të njëjtën kohë ne duam të theksojmë se reforma në Kodin Penal aktual, pra për dekriminalizimin e shpifjes dhe të fyerjes, nuk i zgjidh plotësisht të gjitha sfidat strukturore që ka media, gazetarët dhe liria e shprehjes në Shqipëri. Në fakt kërkohet një reformë më e thellë dhe më e plotë për të adresuar të gjitha problemet, duke nisur që nga kushtet jo të sigurta dhe jo të denja të punës, tek presionet politike ekonomike, te paditë kundër pjesëmarrjes publike dhe shumë probleme të tjera strukturore që ka sistemi mediatik në Shqipëri. Për këtë arsye kërkohet, sikurse thash, një agjendë më e gjerë reformuese dhe jo ndryshime të fragmentuara her pas here në legjislacione të ndryshme. Sot, përpara votimit në seancë plenare, ne i kërkojmë përfaqësuesve të mazhorancës dhe të gjithë deputetëve të Republikës së Shqipërisë që ta përmbyllin reformën e ndryshimeve në kodin aktual penal në mënyrë të plotë dhe të qëndrueshme, duke dekriminalizuar plotësisht shpifjen dhe fyerjen, duke garantuar mbrojtje të barabartë për të gjithë ata që marrin pjesë në hapësirën publike, në sajë të funksionit dhe jo të statusit të tyre, dhe duke e lidhur mbrojtjen ligjore me funksionin e lirisë së shprehjes dhe jo me statusin e individëve të caktuar. Kjo nuk është vetëm një çështje teknike dhe ligjore, nuk është vetëm një çështje e shoqërisë civile apo e gazetarëve, kjo ka të bëjë me të drejtat e njeriut.